Megjithatë, përtej ceremonisë zyrtare janë emocionet e kadetëve të rinj që tashmë janë pjesë e ushtrisë së Kosovës dhe familjarëve të tyre, ato që e bëjnë një ditë të tillë edhe më të veçantë. Prandaj, të gjithë sot ishin të lumtur në kazermën Skënderbeu në Ferizaj. 180 ushtarë të rinj të Forcës së Sigurisë së Kosovës u betuan edhe në praninë e familjarëve. Kështu me lule e me emocione edhe më të forta, familjarët i përshëndesin të bijtë e vetë, të cilët që nga sot do t'i shërbejnë atdhejot si ushtarë. Nëna njërin nga kadetët e rinj ndihet e lumtur që djali i saj do të jetë i gatshëm për ta mbrojtur shtetin e vetë. Ndihen shumë e lumtur si prind dhe kum kontribuojnë këtë rast, unë dhe familja jonë për me qenë djali sot këtu për Kosovën dhe për familjen tonë. Do të shërbej si mbas gjithë rregullat Kosovës dhe shkalyp Kosova për ti këtë ka me bo. E për të veshur uniformën ushtarake, kadeti Betim Elçani e kishte pasur ëndër që nga fëmiria. Prej fëmiris që të shërbej atdhejo dhe poplit të mënyrën më fisnike, kjo ndërthuj se është realizu, tarma na presin dhe shumë sfida, shpresoj që me punë dhe përkushtim t'ja dalim. Në mesin e ushtarëve, ka dhe vajza që tashmë janë pjesë e ushtrisë. Që mos të heqin dorë nga ëndrat e tyre, të asnjëherë të mos mungon motivi dhe që të aplikojnë sepse është një institucioni më i besueshëm vend dhe është ndjerë dhe kënaqësia është pjesë e uniformës. Në ditë të tilla, emocionet janë të shumta. Në fund të ceremonisë u demonstrua edhe një ushtrim nga kadetët e rinj kurse FSK-ja vazhdon të plotësoj kapacitetet e saj ushtarake.